Ju përshëndes zonja dhe zotrin, juftoj të na ndiqni, jemi në këndin e të ftuarit, do të flasim sërish për luftën e drejtë të UÇK-s, ndërkohë është njoftuar një tjetër protest, pas protestave që janë zhvilluar në Kosovë, në Shqipëri dhe jo vetëm, tashmë protesta e radhës mbahet në Strasburg, konkretisht 16 nëntor, ora 13:00. Për të diskutuar për protestën e Strasburgut, organizatorët duken optimist, bëjmë dije që do të ketë pjesëmarrje të madhe, organizohet para Asamblesë Parlamentare të Komisionit Evropian, organizatorët nga kategoritë e dala nga lufta e UÇK-s. Ne do të flasim për këtë protestë të radhës me Azgan Hakla, ish deputeti i Partisë Demokratike. Mirë se vini. Mirë se të gjeta. Faleminderit për ftesën. Çfarë mund të themi fillimisht për protestën, Hakla? Po, siç thatë edhe ju që në fillim, pas protestës në Kosovë, pas protestës në Hag, në Sheshin Skënderbej në Tiranë, tani kemi protestën në Strasburg, dhe pas kësaj proteste do të kemi edhe një protestë tjetër në Shkup. Ende nuk është caktuar data e Shkupit, por po ndalemi për protestën që është caktuar data 16 ora 13 në Sheshin Qendror para Selis, së Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Pra dhe do të kemi një protestë me një pjesëmarrje gjerë tani, nga terreni kemi informacione që mbi 6.000 veta. Sigurisht që kryesorët janë në këtë mbështetje mërgata, sepse është vështirë lëvizja, kemi patër vështirësi në lëvizje, por është gjetur e gatshme. Vështirësitë në çfarë konsistojnë në këtë rast? Sepse duhet shumë autobuza nga Kosova, nga Shqipëria, është e pamundur, domethënë që të udhëtosh me autobus. Kështu që domethënë jemi mbështetur te mërgata, megjithatë ka qindra njerëz që kanë prerë biletat dhe po udhtojnë me avion për të qenë së bashku me datën 16 në orën 13 në përkrahje të drejtuesit të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe me motën këtu filloi padrejtësia. Pra, do të kemi disa parulla që do të hidhen, siç janë jo padrejtësi në emrin tim, liri për çlirimtarët, liria ka emër. Dhe i referoheni natyrisht Hagës. Sigurisht që i referohemi Hagës, po aty në parlament, në Këshillin e Evropës, aty u kriju dikmarrje, aty foli. Dhe ata akuzohen me disa akuzat qesharake, ndërmarrje e përbashkët kriminale. Sepse ka rënë ajo transplanti e organeve, tani ka mbet një akt akuzë, ndërmarrje e përbashkët kriminale. Një akt akuzë këtë pa kuptim. Sigurisht që pas dëshmisë të James Rubinit, pas dëshmisë të Christopher Hillit, i cili është njëri nga është organizatori kryesor i RBE-s, tani pritet të dëshmojë edhe komandanti suprem i NATO-s, Clark, i cili do të udhtojë me datën 17, pritet ose me 18 ose me 19 të japë dëshminë e tij. Është dëshmia e fundit, por pas dëshmive të përfaqësuesve të Shtetit të Bashkuar të Amerikës ka një kthes themi në gjyqin e Hagës, sepse Christopher Hill i ka demontuar gjithë dëshmitarët që janë dëshmitarë të thirrur nga bija serbe, të cilët janë dëshmitar në intimidim, janë dëshmitar anonim, që asnjëri prej tyre deri sot nuk ka dalë në gjykatë dhe të dalë për zot dëshmisë tyre. Zoti Hakla, ju me të drejtë thoni që piknisje natyrisht e ka atje ku do të protestohet të dielën orën 13:00, por të gjithë jemi dëshmitar që natyrisht edhe institucionet në Kosovë, forcat caktuara politike, madje edhe ata që sot gjykohen në dhomat e specializuara në Hag dhan okejin për këtë gjykat. Prandaj me të drejtë pyetja është kundër kujt protestohet? Dhe tjetra, çfarë synohet me këtë protest? Mund të zhbëhet një gjykat që është votuar edhe nga vetë institucionet me protesta? Unë kam thënë që atëherë dhe kam vazhduar të jem konsistent e persistent në qëndrimin tim që ajo gjykat duhet krijojë dhe kjo gjykat duhet krijojë. Por mos harrojmë një gjë që Hashim Thaçi po u thonte drejt Shtetit të Bashkuar të Amerikës për të takuar me presidentin Donald Trump, kur ai u kërku nuk arriti do të shkonte sepse u prej flet arresti. Pra është një gjykat e dal nga Parlamenti i Kosovës, që është Parlamenti i Kosovës ka dal nga vota e popullit të Kosovës, dhe ndaj edhe slogani jonë është jo pa drejtësi në emrin tim, sepse është shkret e pa drejtë. Domethënë bëhet agresori amnistohet agresori dhe ata që kanë bërë kauzën e drejtë të luftës së Kosovës janë në Hag. Tani ke parasysh, në qoftë se do ishte De Gaulle nën akuzë, Zhukovi, George Washingtoni, Garibaldi, Simon Bolivari,
Pra në qoftë që do të ishin edhe këta në akuzë, këta në çlirimtar, dhe ushtria dhe atë nuk kërkohet thjesht goditja e 4 gjembëve që ndodhen në Hag, 4 burrave. Aty kërkohet që të njolloset lufta UÇK-s. Pra të thuhet që Kosova është liruar nga krimi i organizuar, sepse thuhet ndërmarrje e përbashkët kriminale. Ndërkohë që UÇK-ja ka nënshkruar epopenë më të lavdishme. Pra një nga ngjarjet më të rëndësishme të kombit shqiptar është themelimi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e cila në bashkëpunim me NATO-n, sepse ka pasur mbështetjen e NATO-s. Dhe Christopher Hill bëri një deklaratë shumë interesante sepse tha Shtetet e Bashkuara të Amerikës asnjëherë nuk e kanë quajtur ushtrinë çlirimtare të Kosovës ushtri terroriste. Dhe nëse kthehemi prapa në kohë, sigurisht në qershor vitit 1998 është buldazeri i Ballkanit, Holbrooku, i cili certifikoi ndërkombëtarisht ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Dhe është ushtria çlirimtare e Kosovës që jep të koordinatat në gjatë luftës NATO-s dhe NATO bombardonte sipas koordinatave që jepnin ushtarët e ushtrisë çlirimtare në terren. Dëshmia më e rëndësishme është dëshmia, po edhe një gjë tjetër që tha Christopher Hill ishte se Slobodan Miloševići kishte shpresuar që në Hag shqiptarët nuk do të merreshin vesh e do të ndashin njëri me tjetrin, ndërkohë që pati një qendrim unik të zotit Ibrahim Rugova, Hashim Thaçit e përfaqësuesve të tjerë të delegacionit të Rambojës, të cilët ishin unik vetëm pavarësi, dhe rrugë tjetër nuk ka. Dëshmia o Stiklar është shumë e rëndësishme sepse o Stiklar ka bërë dhe një libër të bësh luftë moderne që ka kushtuar ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Dhe ajo që është e rëndësishme sot kur ne po flasim është sepse edhe masakra e Rçakut tashmë po bëhet film. Dhe një nga aktorët Robert De Niro, Hollywoodi ka zbarkuar tashmë. Ka zbarkuar dhe masakra e Rçakut është një pas masakrës së Rçakut, që është 15 janar 1998 dhe pas vrasjes kolektive të familjes Adem Jasharit, këto dy ngjarje të rënda trokitën në ndërgjegjjen e Evropës dhe në ndërgjegjjen e botës. Në fakt ka nisur ca hetime të reja dhe një skandal tjetër ndërkombëtar, ushtria serbe paguan turistë të huaj për të vrarë njerëz në Sarajevo, të vrarë civilët. Po pra në Sarajevo, po ne gjithmonë për shembull kemi bërë deklarata, shumë mirë kemi bërë rezolut për masakrën e Srebrenicës, po mos harrojmë, kemi masakrën e Tivarit. Kemi masakrën e Bihorit, është një masakrë para masakrës e Tivarit, në vitin 1943, organizuar nga çetnikët serb dhe janë vrarë 9200 burra e gra, gjë me vajza, mbi 8000 janë që nuk ishin pjesë, 1200 ishin ushtarak. Pra është Srebrenica e parë. Dhe të njëjtën gjë kanë bërë dhe tani në vazhdim. Pra janë tani në kohën e Slobodan Miloševićit janë 100 vrasje masive. Duke përfshirë këto dhe Rçakut, masakra e Rçakut, masakra Burgut të Dubravës, masakra Budevës, masakra Prishtinës, masakra Mejës. Pra 75 masakra janë të dokumentuara. Dhe tani ata që kanë bërë genocid janë të amnistuar, ndërkohë këta që kanë udhëhequr ushtrinë çlirimtare, që ishte një domosdoshmëri historike, sepse kur doli ushtria çlirimtare e Kosovës, shtypi kohës shkrujti në nëntori 3 në vitin 1997, në festat e nëntorit 1997, 3 gjem guximtar, 3 gjem trima, hoqën kapelet dhe u prezantuan Daud Haradinaj, komandant Daviti, Muj Krasniqi, komandant Kapuçi dhe Recep Selimi, i cili sot ndodhet në Hag. Pra, ishte një domosdoshmëri historike arja në skenë ushtrisë çlirimtare të Kosovës, sepse realizoi atë 600 vjeçare të popullit të Kosovës për çlirim kombëtar. Kjo është e patjetërsueshme. Dhe përveç masakrave që ka bërë, Slobodan Miloševići kishte një platformë, operacionin Patkoj për të shpopulluar krejt popullin e Kosovës. Mbi 800.000 shqiptar, vëllezër dhe motrat nga Kosova, u larguan nga dhuna, pra, u detyruan të lëshonin trojet e tyre Ilirë Dardane dhe të largoheshin të gjenin sëren, ose në Shqipëri, ose në Maqedoninë të Veriut, ose edhe në Malzi. Pra, kjo operacioni Patkoj me Slobodan Miloševićit mbështete në elaboratet, në memorandumet, në protokollet që ishin nënshkruar që nga koha e Ilia Garashaninit. Pastaj elaboratin e Vaso Çerbiollovićit, Ivo Andrićit, Vuko Tiçit, Qosićit, që gjera që ku është Serbi i fundit është shteti serb. Apo shpërngulja me 1956 nga Rankovići, rreth 400.000 shqiptar, pyka shqiptare. Janë këto ngjarje të rënda dhe ka ardhur koha tashmë që populli shqiptar, kombi shqiptar të jetë një. Sepse ai keni dëgjuar teoritë, komb kosovar, keni dëgjuar skenarin që po përgatiten. Pra, ne jemi një komb, kemi një histori, kemi një qendrim, kemi një zë,
të unifikuar, liri për çlirimtarët. Sot ne kërkojmë mbështetjen e gjithë shqiptarëve nga të gjitha trojët etnike të kombit shqiptar dhe falenderojmë nga zemra ata që na përgjigjen që erdhën në sheshin Skënderbej. Aty ne ishte një bashkim i gjithë gjymtyrëve të trungut të listit kombëtar shqiptar, që nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizi, Shqipëria, Çamëria. Haklaj, a e shikoni këtë bashkim edhe në mes politikës mes dy vendeve, e konkretizoj pyetjen. Pas kishte gjë më absurde se sa mitingun në Tiranë, që të politizojë midis Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, të lunin ping-pong me një ngjarje madhore. Kjo ishte protestë gjithë popullore, protestë mbar kombëtare. Aty u bën një beslidhje e re. Beslidhje në sheshin e simbolit shtetëror e kombëtarëve. Ne kisha për mos gjetjen e gjuhës së përbashkët për të miratuar rezolutën kundër krimeve serbe në Kosovë. Absolutisht pra. Sepse gjërat duhet jenë në sinkron me njëra tjetrën. Natyrisht mbushen sheshet për të protestuar, por edhe në parlament duhet protestuar. Shumë mirë kemi bërë që kemi bërë. Zyrtare institucionale. Shumë mirë që kemi bërë rezolutën, kemi miratuar rezolutën për Srebrenicën, por ende e thatë më të drejtë, nuk është miratuar rezoluta për Kosovën. Pra, rezoluta për Kosovën është shumë e rëndësishme, është jetike sot, po ai shef si janë shqiptarë të ndarë. Kjo duhet ishte përbashkuese pra. Kryeministri i Kosovës nuk ka asnjë mbështetje gjerë tani për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Para pak ditësh unë kam dërguar një letër, tha në vitin 2022 dhe e bëri publike tani. Asnjë mbështetje nuk ka dhënë qeveria e Kosovës dhe ai mjaftohet me fakte. Çfarë mbështetje të mohuar e keni fjalën konkretisht? Po të mbështetje Ten Hag pra. Asnjë mbështetje as ekonomike, as financiare, as të avokatëve të tyre, asnjë mbështetje gjerë tani. Asnjë mbështetje gjerë tani. Vetëm fjalë dhe vetëm deklarata. Më lejoni ta citoj, meqense e përmendët, reflektimi nuk është gabim, por në këtë drejtim shumë nga ata që sot dalin në kundërshtim me gjykatën speciale, dje ishin votuesit dhe lobuesit më të mëdhenj të themelimit të saj. Gjykata speciale ka dalë nga objekte. Duhet të tregojnë minimumi pendes për qëndrimet e tyre të gabuara në të kaluara. E keni parë ju këtë pendes për qëndrimet e gabuara? Kjo është qëndrim politik, nuk është qëndrim kombëtar. Kjo është qëndrim politik, gjykata Hagës ka dalë nga objekti. Nuk ka. Gjykatën e Hagës po flet. Po ka dalë nga objekti, ndërmarrje e përbashkët kriminale. Ku ka ndërmarrje të përbashkët kriminale? Sepse përgjegjësia është individuale. Si që ka ndërmarrje e përbashkët kriminale dhe që ushtrinë çlirimtare të Kosovës terroriste. Ndërkohë që i thatë më drejt që ushtria serbe, pra serbët pagunin njerëz për të vrarë. Ndërkohë që Radojčići është i lirë, dhe ata banjskës janë të lirë, drejtuesit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës janë në Hagë. Kjo s'ka gjë më absurde. Kryeministri i Kosovës merret me krunde, sepse është në akuzë për rezervat shtetërore, për bukë. Të vjedhësh bukën, ka vjedhë bukën popullit të Kosovës. Grur, hime, krunde, është në akuzë. Ajo Erzarda, si ka ajo, Hajdari është në akuzë. Dhe Albin Kurti në akuzë. Është Albin Kurti që thotë gjuha shqipe s'ka qenë kur gjuhë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Është Albin Kurti që përçau luginën e Preshevës, përçau u përpoq si përçante shqiptarët e Malizi, u përpoq si përçante shqiptarët në Shqipëri, nuk i përçau dot, dhe i përçau në Maqedoninë e Veriut. Mbështeti Vlenin. Vleni sot është bërë shtojc e vëmërot DPD-s. A i kupton që të thotë të humbasësh komunat shqiptare në Maqedoninë e Veriut? Dhe Kurti është mbështetje e Vlenit që s'vlen. A i kupton që i shtuam edhe kryetari i Këshillit Komunal në Kërçovdje. Pra, Vleni ka bashku votat me LSDM-n e me VMRO DPD-n me humb dhe kryetarin e Këshillit në Kërçov. Pra, kjo është platforma që ka bota serbe. Dhe ne në sheshin Skënderbeu kemi përgjigj botës serbe me botën shqiptare. Sot kush është shqiptar është këtu. Ushtria çlirimtare e Kosovës po bën unik kombin shqiptar, i cili është bërë 400 copash, me 500 skenarë. Si nuk jetë kombi shqiptar unik, zoti Haklaj, kur ne s'kemi miratuar rezolutën kundër krimeve serbe ne nuk kemi në parlament, në Kosovë. Parlamenti po pra mund ta shpillojmë një protestë edhe parlamentit shqiptar neve për t'i kërkuar llogari ligjvënësve shqiptar pse nuk e votojnë rezolutën. Kush është sot zëvendës kryeministri në Maqedoninë të Veriut? Është Stojkoviçi. Në Shqipëri kush është kryeministër sot, Haklaj? Është Edi Rama. Pse nuk votohet rezoluta? Pse s'ka një protestë? Absolutisht jam plotësisht dakord me ti. Ka përgjegjësi personale Edi Rama, ka përgjegjësi Sali Berisha.
Të dy kanë përgjësi, se kanë gjetë kohën, njëri gjenë kohën pas dite, njëri pas dite, njëri një muj tjetër, njëri një muj tjetër. Pra e përdorin rezolutën për genocidin e Kosovës për përfitime personale, për utilitarizëm politik. Tu nuk shtrohet problemi, apo përfiton kjo forcë politike, apo jo forcë politike. Sot është moment krucial. Ata për të njëllosin luftën e drejtë që kanë nënshkruar e po bëjnë me të lavdishme. Pra nuk shtrohet problemi i aktakuzës ndaj Hashim Thachit, apo Recep Selimit, Jakub Krasniqit, apo Kadri Veselit. Kështu shtrohet problemi që një zinxhir drejtues është nën akuzë për ndërmarrjet për bashkët kriminale. Por të kthehem te tema. Madje nëse i referohem dëshmisë, të lutem, nëse i referohem dëshmisë së diplomatit amerikan Hill, thot nuk ka pas drejtues UÇK-ja, nuk ka funksionuar ka qenë drejtues politik, si strukturë ushtarake. Sepse ai thot, në të gjithë ata që kemi komunikuar, nuk ishte një komand, një zinxhir komandues, por të duhet, sepse askush s'mund të merrte thoshte vendime mbi të tjerë. Pa gjithkush e kishte një mundësi për të dhënë një mendim, nuk ishte e strukturuar siç thonë ata ndërmarrje për bashkë kriminale. Por të kthehem thashë Stolkoviçi është mbikëqyrësi i marrëveshjes Ohrit. Është njeriu që është dokuruar nga Dodiku. Është njeriu që nuk njeh Kosovën. Është njeriu që ushtarët e Rajdoçiçit i quajnë heroj. Është njeriu që nuk njeh masakrën e Srebrenicës. Ky është pra zëvendës kryeministri në Maqedoninë e Veriut. A e kupton ti sa rënd është sekretari i parlamentit shqiptar në Maqedoninë e Veriut ta pres ish kryetarin e parlamentit e të flasë gjuhën maqedonëse, sepse ka frikë ta përdorë gjuhën shqipe. Ka frikë pra, dhe pse u godit gjuhën shqipe në Maqedoninë e Veriut? Sepse aty është bërë, jemi sot 14-22 nëntor, 1908 është bërë unifikimi i alfabetit shqiptar. Dhe aty thotë do ka pasku gjuhën shqipe. Kush e ka bërë këtë? Sigurisht e ka bërë Albin Kurti. Pra sot është moment historik. Kush është shqiptar? E ngjen veten shqiptar është me UÇK-n. UÇK-ja këtë po bën. Po unifikon, po bën unik kombin shqiptar. Sepse partitë politike e kanë për ça? Për të përdorur për interesat veta personale. Ndaj, populli sfidojnë Sheshin Skënderbej. Në vend që ishin të gjithë aty, drejtuesit, ata bën deklarata në distancë me njëri tjetrin për të përjashtuar njëri tjetrin. Betejë aty ishte dhe mitingu ose protesta, miting ishte gjithkombëtare. Pra të gjithë lumet e njerëzve që vinë nga gjitha trojët etnikët kombit shqiptar u dyndën në Sheshin Skënderbej Gjergj Kastrioti, që është simboli kombëtar e shtetëror i kombit shqiptar. Shqipëria është shtet antar i Organizatës Kombeve të Bashkuara, i Këshillit të Evropës, si OSBE, si NATO-s, aspiron për integrim në BE. Nuk mundet që krahas protestave që i bëjnë përfaqësuesit apo kategoritë e dala nga lufta në UÇK, ti ngrejnë këto çështje në forumet ndërkombëtare? Sigurisht pra që ne do të çojmë gjithë dokumentacionin edhe këtu në parlament kur shkojmë pas nesër, do të jemi aty. Dhe ne do të dëshmojmë se lufta jonë ka qenë luftë e drejtë. Nuk është betejë e parë. Kemi patur dhe betejën me simbolin e lirisë dardane, ish kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj. 2 herë ka qenë në Hag, e në Kolmar të Francës, me një betejë të stërgjatur, rreth 8 vite në Hag, dhe pastaj edhe në Kolmar të Francës, ja doli të ngadhnjeri dhe ta certifikoi kauzën e drejtë të luftës së popullit të Kosovës. Pra në një farforme ka qenë dorëzani i kësaj lufte. Edhe këta janë dorëzan të luftës, të kauzës së drejtë të popullit të Kosovës. Si s'pas kanë drejtë ta? Sa njerëz janë humbë në burgje? Ku kishin odikuar sot? Simboli i kombit. Pra i zhdukur pa varr. Pra ata kanë bërë masakrin më të tmerrshëm në burgun e Dubravës, masakrin e Krushës së Madhe, sepse sa herë flasim janë 75 masakra të dokumentuara, janë 100 vrasje masive. Janë mbi 10.000 të vrarë dhe janë mbi 20.000 gra e vajza të dhënuara të përdhënuara. Janë mbi 1.500.000 të humur. Pra këto janë statistika të dhimbshme të kopshme. Ndaj dhe ka dhe një film dokumentar që është shfaqur atë ditë pas mitingut të Sheshit Skënderbej, do të ketë dhe këtë filmin që do bëjnë Hollywoodi. Pra do të ndriçohet, ka ardhur momenti të ndriçojmë luftën e popullit të Kosovës. Dhe ne siç kemi patur betejë këtej, kemi patur edhe betejë edhe me Çamrin. Kemi kauzën Çame. Ajo as nuk thinet as nuk mblaqet. Është ende plagë që kullon gjak. Pra mos harrojmë se në 1944 në mira vet janë thërë si kecat. Kjo pse po i bashkoj grekët me serbë sepse janë slav dhe ata janë kombe artificiale. Ata ne betojmë kushtetuta, ata betojnë në Bibël dhe ata thonë çdo kush që është serb ose grek, ortodoks është grek. Kush është ortodoks në Kosovë është serb. Pra ata kanë një platformë të qartë
ne ende nuk kemi platformë të qartë kombëtare. Ata kanë platformë të qartë kombëtare. I kanë marrë 150 kishat kthyer në manastire dhe i kanë regjistruar në UNESCO si pasuri shpirtërore të kombit serb. Pra nuk ka patur komb serb, ka patur slav. Kombi serb është shfaqur vonë zonjë. Ne kemi patur eposin e Kreshnikëve që në 1355 të dokumentuar. Kjo sipas nderit kombit Ramadan Sokoli. Në vitin 1800 kanë filluar serbët të mbledhin këngët e veta. Pra Vuk Karadžići, një shqiptar nga Bosnja, ka mbledh këngët e serbe dhe i ka shërbyer Serbisë. Paturpsisht duke mbledhur me një panel pule në Bajrut. Protesta në Strasburg shërben për sensibilizim që lufta ishte e drejtë, apo kërkoni zhbërjen e gjykatës? Unë kam qëndrimin unik timin, e kam thënë personal, ne kërkojmë sensibilizojmë opinionin ndërkombëtar, sepse protesta në Tiranë u bë kryefjalë e kallëzues, e mrusi përbashkët të gjitha mediave ndërkombëtare. Pra pati jehojnë të jashtëzakonshme që kur flet sovrani, të tjerë heshtin. Sovrani është populli, mbi popullin s'del askush. Dhe ne kërkojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç po marrin qendrim, e keni parë dekretën e Grenellit, krahut gjatë Donald Trumpit, që tha për turpin e tyre ta kenë udhëheqët evropian, tha që mbyllin syt, tha, dhe vesh, tha, dhe nuk shohin e nuk dëgjojnë çfarë po ndodh në Hag. Kjo i ka humb kuptimin gjykata Hagës. Ajo dhe 2 muaj marrë dhe afati. Pra, kjo ka qenë arsyeja. Dhe arsyeja është, thash, përballë botës serbe, të bëjmë botën shqiptare. Ne zëdhëm datën 7. Vetëm se shkojmë pak të cunguar Haklaj pa të rezolutën që dënon krimet serbe në Sigurisht që shkojmë pa të cunguar, po unë sa po thash në fillim, ai thash zotëria, kryeministri i Kosovës thotë nuk ka gjuhë, s'ka qenë gjuhë zyrtare, gjuha shqipe. Dhe mos harrojmë se me 17 kishim zgjedhur datën, me 19 ishte viti përvjetori lumturimit të Nën Terezës. Nën Tereza dhe në ditët e fundit i thoshte Bill Clintonit, luteni, bëni diçka për kombin tim. Apo jo? Dhe Bill Clintoni pasi kreu misionin, shkoi te varri Nën Terezës dhe i tha, unë e marrova misionin tim për ty, tani shkoha të lutesh ti për ne. Po mos harrojmë se Kol Bajaxhiu, babai i Nën Terezës, është helmuar nga serbët, ka qenë antar i parlament, antar i Këshillit Bashkiak Shkupit, një nga biznesmenët më të fuqishëm të Shkupit të kohës dhe është vrarë në vitin 1920. Dhe për çfarë? Amaneti cili ka qenë? Amanet gjuhën shqipe. Dhe Albin Kurti thotë nuk ka pas gjuhë zyrtare. E keni thënë 3 herë çfarë thotë Albin Kurti për gjuhën shqipe dhe nuk ndalen ne. Po kjo është rëndësishme sepse ne kërkojmë sensibilizim, por nuk i kemi dënuar këtu krimet serbe. Sepse kazermat e Mladiçit janë Universiteti Nën Terezës sot. Dhe Albin Kurti me politikën që ka bërë çfarë shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Dhe 20 vite të arrira pas luftës së 2001-shit, sepse jemi brenda temës. Ushtria çlirimtare e Kosovës, ushtria çlirimtare kombëtare e Maqedonisë së Veriut, ushtria çlirimtare kombëtare për Preshevë, Medvedje apo Janovsk janë unike në qëndrimin ndaj. Zoti Haklaj, për mos miratimin e rezolutës kundër krimeve serbe në Kosovë ka fajin Albin Kurti? E ka fajin Edi Rama. Po se unë ju pyes për mos votimin e rezolutës ju shkoni... E thash disa herë, e ka fajin Edi Rama, e ka fajin dhe Sali Berisha. Pse se ka miratuar Sali Berisha kur ishte në pushtet? Pse se ka miratuar? Për rendin, për të bërë servil të komunitetit ndërkombëtar. Dhe ne shkojmë për të sensibilizuar në Strasburg. Po ne shkojmë për të sensibilizuar në Strasburg, sepse ne kemi fjalën. Dhe ti s'mund të thuash ne e miratuam. Shumë mirë, po e theksoj prapë. Shumë mirë që është bërë rezoluta për denoncimin e krimeve në Srebrenicë. Po të thash, ke masakrën e krimeve, masakrën e madhe e makinës shtetërore Slobodan Miloševićit, Çengiz-Khanit të Ballkanit. Ke masakrën e Bihorit, 9200, po ta theksoj edhe herë, Bihorin lugën e Boranës, që është në Malzi, 9200 burra dhe gra janë përshkatuar. E fëmijë janë ndjek gjallë në mullar të barit. Dhe s'ka asnjë fjalë për ata. Kjo është Srebrenica e parë. Ke masakrën e Tivarit, ke masakrën kundër popullit çam. Mira vetë janë therrë. Ky është prandaj ka është sos. Dhe e Tivarit është akoma dhe më e rëndë. E Tivarit do të thonë është ka momenti sos. A ka rezolutë për dënimin e masakrës të Tivarit? A ka rezolutë për masakrën e Bihorit?
Pra, kjo të në pa falë, shumë mirë është bërë për Srebrenicën. Ndaj ne, vetëm një mundësi kemi, popullin, sot, pra, slogani është një komb UÇK. Edhe unë jam UÇK. Liri për çlirimtarët, jo pa drejtësi në emrin tim, sepse në emrin e popullit po bën pa drejtësinë. Dhe po i dënon çlirimtarët. Ai kupton ti sa e rënd ka qenë përplasja në kushte krejt parabarta. Lufta e UÇK-s është një luftë që krahasohet edhe Christopher Hill e quajti e krahasoi me Peloponezën. Lufta e UÇK-s është njësoj si lufta e Termopileve, që djemtë e vajzat e Kosovës shkonin me betimin solemn, siç i përcjellnin nanat spartane për luftë, o me flamur në dorë, o i mbështjellur në flamur. Edhe ajkunat e Kosovës, ashtu i kanë përcjellë zemrat e tyre për luftë. Dhe janë mira djem e vajzat që kanë rënë në betejë. Dhe me atëherë para se dilte hymni nga UÇK-s, se këtu janë ndër më vëden, ishte një telat e Çiftelisë Dervishaqës, më Shqipëri, më Stuj Marova, se gjemtuar lajën gjallë, ka më shruar rept Kosova e ben luftën ballë për ballë. Betejat legjendare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, e sidomos në Koshare, në lëndinat të Kosharës, 2300 metra, 2309 metra në rast Zogut, janë 113 dëshmorë. Kush e merr të rastin e Kosharës, në zonë të kufirit. Pra, janë vrarë djem e vajza në lulet të rinis, në lëndinat e Kosharës. Kanë nënshkruar epopen me të lavdishme, mbi rastet e Kosharës, ashtu si që është nënshkruar Kur'anin ras, është nënshkruar lavdia UÇK-s. Dhe aty s'kanë qenë thjesht serb, kanë qenë ushtrit slave. Ushtrit slave, pra edhe rus, edhe ukrainas, edhe serb, kanë qenë në betejën legjendare të Kosharës. Dhe ka qenë pra beteja të mërshme, ku kanë rënë 113 dëshmorë, më në krye Sali Çekajn, Agim Ramadanin, Mujdin Aliun, Abbas Thaçin, e shumë gjem për e efekt vajza. kohor ju kërkojnë djesë. Por, që ta mbyllim... Duhet të shkojmë tek, nëse keni një apel për pjesëmarrje në kam një thirrje për të gjithë shqiptarët që munden, kudo që janë në diasporë, të na bashkangjiten në protestën madhështore në Strasburg. Dhe këtu është koha të dëshmojmë forcën që ka një kombë, sepse cënohet diniteti, integriteti, personaliteti i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pra, nuk është thjesht në pikpyetje a dënohet Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi, Jakub Krasniqi, por po përpiqet të njolloset ushtria çlirimtare e Kosovës, lufta e drejtë çlirimtare. Pra, dhe ne do shkojmë me motën e një komb UÇK. Edhe unë UÇK, jo pa drejtësi në emrin tim, liri për çlirimtarët, këtu filloi pa drejtësia. E du ta zhbejmë pa drejtësi. Hakla, ju falenderoj. Shumë falenderoj. Ndërkohë keni patur edhe simbolin e UÇK-s gjatë gjithë kohës në kokë, kështu që shumë falenderoj. Edhe ju, edhe televizionit tuaj, jo vetëm për këtë rast, por për të gjitha rastet ka qenë në mbështetje të kauzës së drejtë. Ne do vazhdojmë të jemi, urojmë të kemi edhe komunikim gjatë së dielës. Po sigurisht, do të jemi në komunikim, shpresojmë e besojmë. Ta them dhe njëherë, tani mbi 6.000 veta gjetanin nga dhëna që kemi në terren, por rritja e numrit vazhdon dhe në këtë kohë që ka mbetur vazhdoj të përsërisë thirrjen. Është moment historik, një komb në histori. Po përbaltet kauza drejt e luftës e ushtrisë çlirimtare, e luftës së saj për realizimin e ëndrrës 600 vjeçare, që nga 1389, pra sot është realizuar ëndra 600 vjeçare e popullit të Kosovës, e Dardanisë antike. Prandaj është moment historik të gjithë së bashku. Në Strasburg, 16 nëntor, ora 13:00 para asamblesë parlamentare të Komisionit Evropian. Ju falenderoj, Haklaj. Faleminderit edhe ju, zonja dhe zotrim, për vëmendjen e kushtuar.